Afro 40-50% e defekteve të aparaturave elektroshtëpiake gjenerohen nga luhatjet apo kolpot e tensionit të energjisë elektrike. Gjithnjë ata që e paguajnë faturën e kripur të rasteve të tilla janë konsumatorët e thjesht dursak. Kjo pasi ndonë se kontrata e konsumatorit me operatorin e shpërndarjes së energjisë elektrike ka detyrime, por edhe të drejta reciproke, asnjëherë ky operator apo keshi dikurshëm nuk zhdëmton personat për të tilla raste. Se sa frekuente janë për dursakët djegjet e aparaturave elektroshtëpiake nga luhatjet e tensionit, e shpjegon mirë ky teknik i vjetër televizorësh, I cili prej shumë vitesh ka ngritur dyqanin e tij në plazh. Prej vitesh riparoni televizor. Cilat janë shkaqet më të shumta të dëmtimeve të aparaturave elektroshtëpiake të shqiptarëve? Tani për momentin janë vetëm dritat, lëvizja e tensionit me kolpe ose butja e nulit, edhe çdo gjë tjetër që dalin përpara në këto ose hyndja në përgabina në për këto personave që janë përgjegjës dhe që janë gjithë ato I vinë shkaqje. Cili prej aparaturave elektroshtëpiake është më delikat? Televizori, radio, frigoriferi, kondicioneri, cili është më I ndjeshëm nga luhatet e tensionit? Komplet të ndjeshëm janë, nuk dalin në mbrojtje, se janë elektronika, është mrena I soj, hynë po 260 du të punoj, edhe kanë ndjeshëmërinë e vetë. Sa përqind e klientëve që vinë tek dyqani juaj kanë probleme nga tensioni dhe jo të amortizimit të pajisjes? Tani I varet në zonat që janë, se zonat që bjenë më shumë tension janë zonat rurale, jashtë për shembull qytetit, kurse brenda s'ka shumë nuhatje. Klientelën ju e keni nga zonat periferike, aty ku tensioni ka luhatë më të mëdha? Gjitha ne e klientelë, hem kësu, hem qytet, gjitha ne është klientelë. Një dëm I tillë, sa I kushton qytetarit në xhep? Varet. Në që raste ka, për shembull që kushton dhe pak lek, 10-15.000 lek, ka dhe që prishet të gjithë si pajisje, edhe kushton 100 euro, ke plazma bëhet lafën. Kurse ke këto tjerët, e ty varion, 10-15. Dikur kanë qenë mbajtur në përshtëpi stabilizator për energjinë elektrike, po sot a rekomandohet? Nuk rekomandohen të gjithë, stabilizatorët janë vetëm për të mbajtur një pajisje që se ngre korrenti, në ato kanë qenë futur. Kur nuk ngrinë të ishte tensioni I dobët, I vje I stabilizator e një moje. Tani ato së veprojnë kur vinë tension. Maroni e djegja në shqim të ati vepronë, sigur e sa del mbrojtje. Fenomeni vërtetohet edhe për faktin se rastet më të shpeshta të djegjes së pajisjeve elektroshtëpiake ndodhin në zonat rurale dhe ato periferike, në të cilat linjat kanë problematika më të mëdha se sa ato të lagjeve tradicionale të qytetit. Shqiptarët dalin dy herë të humbur, për faktin se jo vetëm që nuk rimbursohen nga operatori sistemi të shpërndarjes së energjisë elektrike, por edhe për faktin se garancia e produkteve në fjalë nuk mbulohet kur bëhet fjalë për djegje aparaturash apo luhatjet e tensionit.